Qeveria greke ka vendosur mbrojtjen me çdo kusht të kufijve me Turqinë për të mos lejuar valën e refugjatëve të kalojnë në tokën greke. Në mbledhjen e jashtëzakonshme të kësaj të shtune të thirrur nga kryeministri Kyriakos Mitsotakis, është vendosur forcimi i kufirit me trupe ushtarake dhe policore shtes. Mediat greke shkruajnë edhe për një plan B nëse nuk arrihet të ndalohet vala e refugjatëve, ato të mbylljes së kufirit me Turqinë. Pas përfundimit të mbledhjes, dhënësi i qeverisë Terios Petsas dha detaje nga mbledhja jashtëzakonshme. Greqia po përballet që dje me një përpjekje të organizuar masive dhe të paligjshme që synon shkeljen e kufive të saj. Deri më sot janë ndaluar më shumë se 4000 persona të paligjshëm. Kryeministri dhe qeveria falenderoi policinë greke dhe oficerët e forcave të armatosura që po veprojnë në kufi dhe po luftojnë në një betejë të vërtetë. Ne po shtojmë forcat tona në tokë dhe në det. Qeveria është e vendosur të bëjë atë që duhet të bëjmë për të ruajtur kufit tan. Qeveria vendosi angazhimin e 52 anijeve të marinës dhe rojes bregdetare greke, të cilat po patrullojnë në ujërat mes dy vendeve. Mitsotakis ndërkohë ka zhvilluar disa biseda telefonike me kancelaren gjermane Angela Merkel dhe zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian për këtë çështje. Por këtë të shtunë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan akuzoi kancelaren Merkel për krizën dhe marrëveshjen me Bashkimin Evropian për emigracionin. İşte bunlar bize biliyorsunuz. 4 milion njerëz janë shpërngulur në kufi tan pas sulmeve të përgjakshme të regjimit në Siri. Aktualisht 1.5 milion refugjat janë në kufi tan. Ne nuk mund të përballojmë një val tjetër refugjatësh. Merkel na ka premtuar 25 milion euro për të përballuar krizën e refugjatëve dhe ne nuk kemi parë ende asgjë. Prandaj un po ju them, do t'ju japim 100 milion euro dhe do t'ju dërgojmë refugjat. Sipas mediave greke, Turqia po dërgon me autobus mijëra refugjat drejt kufirit me Turqinë për t'ia lehtësuar afrimin pranë kufirit. Aktualisht më shumë se 4000 refugjat kanë dalur në kufirin greko-turk, ndërsa policia greke ka arrestuar 66 persona. Si dhe ka përdorur gazin lotësillës ndaj turmës së refugjatëve, të cilët kanë goditur me gur uniformat blu. Presidenti turk njoftoi një ditë më parë se vendi i tij nuk është në gjendje të mbajë migrantët. Vendimi i tij erdhi pas një sulmi në Idlib, ku mbetën të vrarë 33 ushtarë.